Para ditën e së mërkurës, inspektorët komunal kanë filluar largimin e konstruksioneve metalike para objektit afarist Fellas. Drejtori inspektorateve Islam Thaçi tha se një aksioni të tillë kanë paraprir analizat e thella të këtij dikasteri, se pronarët e këtyre objekteve nuk janë të pajisur me leje përkatëse nga Drejtoria e Urbanizmit dhe Qendra Rajonale e Trashëgimisë Kulturore për vendosjen e këtyre konstruksioneve në qendrën historike të Prizrenit. Ne sot kemi fillu aksionin që e kena paralemro, si që dini edhe në fjallimin tim në seancën e fundit të Skubjes Komunale, dhe të unëm zëtu që qësh me fillim viti, të të fillim me pastrimin apo largimin e konstruksionet metalike që janë të kundërliqme të vendosëra pa leje në para objekteve afariste në brenda qendrës historike të Prizrenit. A kanë qenë të informuar me ku? Po, do të gjithë afarist janë shëllu procedurat ligjore. Në siguri ju keni marrë edhe intervistën, mund të ndëgjoni që janë veprime kundërligjshme, por realisht çdo vendosje e konstruksionit për ne është e paligjshme për shkak se s'ka leje. Neve s'na intereson krona, po në këtë rast janë të trajtu objektet që janë të ndërtuara, që janë të ndërtuara pa leje. Ligjërisht janë pa leje, dhe nëse s'kanë pëlqime apo leje nga organi kompetent apo nga drejtoria e urbanizmit. Në anën tjetër, ish drejtori i këtij dikasteri Bujar Hasani, i cili është bashkëpronar me banorët të ndërtesës së këtij objekti, aksionin e sotëm të inspektoratit e quajti jo ligjor dhe se ky dikaster sipas tij ka tejkaluar autorizimet e veta dhe se një veprim i tillë po realizohet për motive të akmarrjes politike dhe se për këtë rast ai do t'i drejtohet organeve të drejtësisë. Sigurisht që ky është një aksion jo ligjor dhe në të ardhmen do të udhëheqet procedurë gjyqësore. Inspektorët kanë të kaluë autorizimet e veta, ma mërmene që është një akmarrje politike, sigurisht tash në këtë kohë, për arsye se tu ku bëshifni aksionin që bëzhvillohet, kjo pronë e përbashkët e banorëve dhe lokalit, nuk është pronë publike, dhe asë një moment nuk bjetë ndesh me ligjet të cilat janë në fuqi dhe që janë që zbatohen. Unë kam punu edhe drejtori inspektorat, dhe kështu që procedurat i di, mirë po fuqia nuk pytë. Këta po vojnë vetën, sigurisht që unë e procedurën ligjore të ta njeki, edhe ligjat që e thotë, unë si të ta respektoj. Në qovë se këta kanë të drejtë, nuk ka kur që të keqës, nëse jo, sigurisht njën keqë që taksa pagusit do të amtohen për damin, se sigurisht komunët du të akometzoj damin që ka që bëvonë, dhe në ato momente, sigurisht njën keqë për taksa pagusit, sepse njërë që vinë pushtet, mendojnë që ja ka bo baba pushtetin dhe marrin veprime ad hoc, veprimet të panalizuara, veprimet e cilat nuk qojnë, sepse kjo nuk ka qenë nguti, nuk kanë prit as shqyrtimin e ankesave, as padin të cilat kam unë ushtru në gjykat, për të kalin të kompetente. Prandaj, në të ardhmen, ngel, që të udhëheqin procedurë gjyqësore dhe gjyqi e vendos, dhe sigurisht, do të unë dhe jam i gatshëm të respektoj vendimin e gjyqit. Ndërsa drejtori inspektorateve Islam Thaçi thotë se aksioni në fjalë është konform përgjegjësive që ka ky dikaster kundër dërtimeve të paligjshme dhe nuk ka të bëjë fare për ndonjë arsye politike. Ai për atë pjesë ka paguar gjatë sezonit veror taks për shfrytëzimin e hapësirës publike. Edhe tash si mund të bën ankesë për diçka që paguon taks, dhe njëkohësisht i rrit në drejtën pronë, do të thotë dyqysh. Po ajo që është më thelbësore, që na e në përmbajt është se ndërtimi është i paligjshëm. Do të s'ka kur farleje si konstruksion që është ndërtu dhe që është shfrytzu, do të që sabite. Do të sështë objekti vetëm, janë disë objekte këtu, edhe të ndërca fundit që janë disë objekte të fundit që ndërko kanë ndërtu, i kena paralembu, janë shpënda një time të shkërku largimi vullnetar, ka disa afaris që unë i falendraj që i ka nërku konstruksionet, që do qytetar të përmbrej, mirë po të pjesa tjetën e do të shkëme ekzekutimit të këndshme. A i ju akuzoj se ka bëjmë me veprim politik, si që në rëngjë? Pa i tash mund të amërë si veprim politik për shkak se së shkë që përdërim i detyre zyrtare, ka shiti, që shka baj, do të kena story të veçan, do dhe të se si e ka ba, është bëni trajtim në gjykat, ne dim se si ka vendos gjykat, a së tri unë ishë drejtori ka dali papajshëm, këtë rast që është, së di, është vendimi gjykatës du të, ti është du të bisedoj për këtë tim, dhe të unë jam të ushtu dhe tyrat e mija, është veprimi pa liqëm dhe të shfrizimi e pësirës publike, pa liqë e ndërtimore, kështu që kjo është se për këtë aksion. Qytetarët të cilët ishin kalimtar të rastit gjatë këti aksionit të inspektoratit, kërkuan angazhime në respektim të ligjit dhe lirim të hapësirave publike. Po mendoj që i bëjnë mirë regullimin e Prizrenit, atë badjava se bëjnë. P
prej shtëpisë mendojnë. Ligja është për çdo kohë. Po ku ta kshysh me njëon çere? Kto pjesë që bëj këta. Sosh mirë hiç këto. Po bëj pizaptoj vendet pa lidhje ato. Ai çamë thon çeto. Pa vendi ti pizaptojnë këto se pa lidhje. Po vepron shumë drejt në raport. Komuna minus është të dhe përvo, që duhet të mi hekë këto zhorat. Së këto në veç për e pali e i veç i ndëtojnë. Lidhe pa lidhe, ndëtojnë atë, ndëtërë këtu. Si pas drejtuesve të këti dikasteri, aksioni do të vijoj edhe ditët në vimë.